Disi Ndyçullaj e mbulli në vendin e 7 pjesëmarrjen e tij në kampionatin evropian të judos të zhvilluar në Sarajev të Bosnjë-Hercegovinës. Ai mundi të tre nga 5 kundërshtarët që pati në short, por u penalizua nga arbitri serb. Nga 30 kundërshtarët që ishin pjesëmarrës në peshën time, shorti më vuri ball përball me Rusin në ndeshjen e parë, një short tepër i vështirë, sepse njihet se Rusia është nga vendet që sportin e judos e praktikojnë shumë. Më ra shorti tepër i vështirë duke fituar me ndeshjen e parë me Rus, duke humbur 2-2 me italian, që gjatë saj kohe kam qenë favorit gjatë gjithë luftës. Ndeshjen e tretë mëra me bosniak, e fituava me bosniak me ipon, siç thuhet shqip në tuç, me shpatulla me hedh kundërshtarin. Ndeshjen tjetër pasaj e fituava me hungares dhe u përballa me izraelitin për të shkuar për medalje bronze. Me izraelitin kam qenë favorit gjatë gjithë ndeshjes, e kam hedh bilet dhe nuk më ka dhënë pikën e saktë siç duhet. Dhe dua të shpjegoj që minutat shtesë që ndodhi që shkoi ndeshja barazim, më kam penalizuar me një faull që quhet shido, judo, dhe e kam dalë vendi 7 në Kupën e Evropës. Në një intervistë për Telesport, judisti së bashku me trajnerin e tij Shkurt Çullhaj tregojnë arsyet e penalizimit në kampionatin e Sarajevës, ndërkohë që theksojnë se në lojrat mesdhetare do të garojnë për medalje. Do të theksojnë domthonjë që Indriti është sportist elitar dhe e pati mundësinë domthonjë që mund të jetë tek zona e medaljeve, por ishte referingu i Jugosllavit domthonjë që Indriti nuk e la. Arsye Indriti luftoi deri në fund 4 minutëshin barazim me izraelitin. Ishte më favorit Indriti gjatë gjithë ndeshjes. Nuk e di referingu, domethënë e penalizoi Indritin e paqen fare, s'kishte lidhje fare domethënë me atë që ka marr. Kështu që është puna tyre, ne s'mundem domethënë ne jemi thjesht trajnerë sportistë, kështu që s'mund merremi dot me ditë njëve që bën ata. Synimet tona janë lojrat mesëtare që janë tashin qeshor. Indriti është bolli servil, domethënë vazhdon akoma servilet në Kosovë me trajnerin Dritan Kuka. Sikur se kemi një bashkëpunim të mirë me ta. Pretendimet tona janë për medalje, tani gjithçka është sport. Unë synimet e mia sa i përket lojrat mesëtare është që futem në zonën e medaljeve. Do të më qenë me kom tok sepse konkurenca është shumë e fortë dhe kryesoria është futem në zonën e medaljeve. Do ishte një kënaqësi e madhe për mua sepse jam duke u përgatitur shumë gati rreth 6 orë në ditë servitja. Kurse për aktivitete të tjera është të marr në për Grand Prix, në Grand Slam, pikë për lojrat olimpike 2020 duhet të kualifikohem me pikë dhe me ftesë. Arritjet e tij nuk do të ishin të mundura pa mbështetjen e trajnerit kosovar Dritan Kuka dhe sponsorit kryesor Enclaid Malo. Po dua të përmend disa mbështetje që unë kam pasur gjatë gjithë këtyre aktiviteteve. Përgatitjen time gjatë seancës së fitore që jam kaluar gati u bën 3 vjet që bënin Kosovë. Seancën time së fitore që po e bëjmë me trajnerin e Malina Kelmen Dritan Kuka, e falenderoj shumë dhe falë ti, jam këtu ku jam sot për falënsime dhe ti, dhe dua të falenderoj dy sponsorët kryesorë që është Clyde Malo dhe Good Lala. Këto dhe dy në kanë qenë njerëzit që më kanë ndihmuar që unë të shkoj në këto tjela aktivitete si Kupa Evrope edhe në kampionatet tjera. Më te i pyetur nga Telesport, judisti talentuar që për shkak të mungesës së vëmendjes nga shteti ka zgjedhur të stërvitet në Kosovë, shprehet se duhet më tepër mbështetje nga institucionet dhe federata, se deri tani është në nivelet zero. Unë do të them disa, e kam hasur edhe këto me miqtë e mi që më kanë biseduar me to, do të them që shteti, t'i lëmë një anë sponsora, t'i lëmë një anë këto, vetë si shtet jemi thjesht fituar nga tyre 0%, asnjë përqindje favorit për tyre s'kemi. Ose prashu, shteti do të marri një sportist elitar ose të mbledhi kombëtarën shqiptare në gjitha sportet, të shkojnë në përkampe treninge, të sërviten atje në kampe treninge që të njohin dhe në kundërshtarët tonë, mësohemi dhe me to se si luftojnë si janë dikte, plus do të kenë të japin një rrogë mujore, të mbështesin nga ana financiare se ka sportista që nuk kanë para me ushqye dhe si me shku në kampionat aktivitete, ne po shkojmë të kampionat e tjera me anë sponsorit. Po ku është shteti? Shteti duhet të investojë për këto që të cilë Shqipërisë medalje në arenat ndërkombëtare. Në fundin Ndyçullaj jep dhe një koment për çështjen e dopingut, duke u drejtuar këtë thirrje të gjithë sportistëve. Duhet i them gjithë sportistëve që merren me sport, jo vetëm me judo, por me gjitha, që të bëjnë sport cilësor, të bëjnë sport me zemër, të ushtrojnë seriozisht, sepse me anë djerës asë dhe stërvidjes mundit, atëherë mund dalë është tamë dhe nuk duhet të heqin dorën nga dopingu, se dopingu është diçka që nuk u kapë sot dhe kapë nesër,
nuk është diçka që do të egzosh gjatë gjithë jetës, kurse kur je natyral është më mirë se gjithë jetën ndjek për mrapa ajo medalje dhe flet vetë medalja për emrin tënd. Dhe nuk mund është gabim i madh që njerëzit që përdorin doping i them që të largohen nga këto gjeste që bëjnë sportistët ose që mund të marrin sportistët.